Ish kryetari i Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi në emisionin Debat Plus me Ermal Pandurin, e cilësoj si tradhti kombëtare mundësinë e realizimit të idejës së presidentit Thaçi për korrigjim kufish. A e ka trajtuar presidenti Thaçi interesin shtetëror? Çfarë do të mendohet ndryshe me këta njerëz që punojnë për interes Serbisë? Qore, nuk mund të themi që e ka trajtuar, por nëse realizohet ajo që po e thotë, unë mendoj që e ka trajtuar. E ka trajtuar. Shiko, a është tradhti kombëtare apo jo kjo marrëveshje që sapo shpjeguat? Po nuk është arrit. Sikur nëse arrit, në asë arrit, për mua është tradhti kombëtare, pse jo? Se presidenti i shtetit e ka për obligim me mbrojt kushtetutën e Republikës Kosovë. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nisma Socialdemokrate hodhi poshtë zërat se ka ndikuar në punësimet e familjarëve të tij në institucionet publike. Ju e dini që po të kisha dash pozita për vete, kisha marrë pozitën e një ministri. Po të kisha luftuar për antarët e ngushtë familjes time. S'po tham për fëmijët, se janë tri, por edhe për vëllezërit. Kisha qu dikon zamës ministër, s'po, kose ministër, ka pas, ka me përgatitje edhe për njënin edhe për tjetërin. Nuk e kam bërë ne duke shikuar interesin e ngushtimin. Unë kam dash më tepër të ndihmoj subjektit politik se sa familjeve tim. Nëse hulumtoni, jeni të lirë të hulumtoni edhe të njoftoni opinionin. Nëse një e afër me imi që nuk u mungojnë aftësitë edhe përgatitjet, është në një pozitë në ndonjë institut, kryet institucionit pavarur, unë për thëmë, mos dalë as para opinionit, as flas, as shkruaj. Prandaj, e vërteta është kjo. Krasniqi u tregua kritike dhe për formën aktuale të qeverisjes, ku tha se nuk ka dallime nga qeverit e kaluara. Nëse krasojmë dy qeverit e zotrit Thaçi, një qeveri nga zotri Mustafa dhe qeveria e zotrit Haradinaj, qka vreni, cili është dalimi me së këtyre tri qeverive aktualisht? Dalim esencial nuk ka, por ka dalime. Sa e formum këtë koalicion? Dhe isha e bindur që këj koalicion problemet politike të cilat i kishte Kosova, do t'i ka përcente më shpejt. Por ndohë dhe e krejtë të kondrëta. Në diskutimin për numrin e veteranve, Krasniqi tha se nuk mund të ketë qenë më shumë se 20.000, ndërkaq tha se nuk e ndjen se duhet të kërkoj falje për komunikatë numër 59 të lëshuar nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Intervistën e plotë dhe përballjen e Jakup Krasniqit me gazetarët mund ta ndiqni sonte në Debat Plus me Ermal Pandurin në Radio Televizionin Dukagjini, duke filluar nga 20:30.